S'jemi ne të dy. Mm. Livia. Mm. Qëndron, shumë e vërtetë. Mhm. Tani, një sekundë. Po si the, si the Rozit, apo si që ke bërë çdo gjë në jetë me inat. Pa një po qase ti? Jo, nuk të qasa për këtë fakt. Mm. Ne vazhdojmë të zënë, gjithsesi, se më ke mm. thënë fjalë të rënda, të kam thënë fjalë të rënda, kështu që... Mhm. Do kërkosh falje? Po, komuni... Jo. Mm. Se fjalët e tua ishin shumë të rënda. E pretendon që unë të të kërkoj të falje? Falje? Unë nuk kam nevojë për falje. Mhm. Nuk kam nevojë për kërkesë falje. Mhm. Kur fjalët thuhen, thjesht thuhen. Kam kërkuar Gjestit falje hmm. për gabimin që ka bërë. Hmm. Ai për mu ishte gabim trashanik. Mhm. Ça gabimi? Kush ishte gabimi? E lezetshëm je. Hmm, kush ishte gabimi? Po ja le të pra që le të jozit këtu. E futi veten te lista. Lista kush? Shkoi ai muhabet. Lista e të përdorurve. Nga unë, ke kërku ti falje nga unë si emra me ai, ai, vetëm atij të thashë, jam thënë më kërko falje, nuk ju them njerëzve më kërko falje. A, atij, po pse atij? Sepse ai ishte gabim trashanik. Mhm. Dhe nuk do ja kisha thënë më kot, po po vite po më bënte kështu, si i dashurum, edhe i thashë mu mos më hajde me këto, mhm. më hajde me kërkesë falje. Tjetër muhabet ky. Po, pse e fute? Po sepse të thashë që unë nuk ju them njerëzve më kërko falje dhe ta futa kështu që ta dish. Ti thua vetëm Se mos më vje pastaj më thuj ke thënë.